Kanë pasur një debat me një nga pjesëtarët e familjes time me vllajën tim. Për këtë çështje kam çuar çështjen në prokurori, që nuk jam në dieni, nuk jam i përgjeshëm për këtë çështje. Dhe prokurori Julian Zonja e mbyll çështjen pa e hapur fare, pasi nuk gjen prova. Dhe sot pas një muaji që është mbyllur çështja, del një band që të masakron mes rrugës. Unë nuk kam asnjë lloj konflikti tjetër. Kam 20 vjet në këtë lloj biznesi. Mund të shquani agresorët? Dallova vetëm dy persona me kapele që kishin ulë kokën, që po drejtoheshin drejt meje, në mënyrë ulje kokës për të mos t'i njohur. Dhe njëri godet nga mrapa, tjetri përpara dhe katër veta tjerë dalin nga makina duke më goditur në mënyrë më makabre, poshtë kamerës të një banke. E keni denoncuar në polici këtë? Po, kam bërë denoncimin në polici, kam bërë denoncimin te kryeministri dhe kërkoj që drejtësia të shkojë në vend. Kërkoj nga prokuroria të merren masa të menjëhershme për këtë lloj bandash. Në lidhje me motivet, pse dyshoni se i keni rënë prej kësaj dhune? Sepse nuk kam asnjë lloj përplasje tjetër mes kënd. Cila ka qenë përplasja që keni me vllajin tuaj? Që kam pasur herën e parë që më kanë thëritur që kam bërë kallëzimin në komisariat dhe pastaj më mbrapa në prokurori, ka qenë një konflikt që ka pas një nga pjesëtarët e familjes time, vllai im, me një grup tjetër që nuk i njoh fare. Dhe kur më kanë ardhur në subjektin tim pranë ambasadës amerikane duke më kërkuar që të komunikoni për këtë problem, jam shprehur që nuk jam në dieni, nuk flas me tim vlla kam vite, nuk kam asnjë lloj të dhënë rreth kësaj çështje. Ju lutem lëni rahatash. Herën e parë më kërcënuar në jetë deri në jetën e familjes time, kurse këtë radhë bën realitet. Po vlla juaj ku ndodhet? Me çfarë merret ai? Jashtë, nuk e di fare se ku është. Nuk kam kontakte. Nëse dhe këtë radhë policia ose prokuroria do të ambyllin çështjen, si do të veproni? Më duhet të largohem si gjithë shqiptarët e tjerë jashtë vendit. Do gjithë zgjidhen më të mirë të largohem të siguroj familjen time dhe jetën time jashtë vendit.